Në disa prej rrugëve dhe kryqëzimeve kryesore të Durrësit bie në sy mungesa e funksionimit të semaforëve, duke shkaktuar shpesh kaos në trafik. Në fakt, kjo problematikë është ngritur disa herë edhe në kronikat tona të lajmeve, ku realisht prej kohësh në shumë akse rrugore dhe kryqëzime të Durrësit semaforët nuk kanë funksionuar. Vlerësohet si pozitiv fakti se për disa ditësh bashkia ka nisur vizimin e rrugëve në qytet, aq më tepër kjo merr vlerë sepse jemi në prag të sezonit turistik. Por a mund të minimizojë aksidentet rrugore dhe të marrë zgjidhje kaosin në trafik vetëm me sinjalistikën horizontale? Nga kjo situatë në trafik, qytetarët shprehen se janë të rrezikuar në çdo moment, duke parë mos funksionimin e semaforëve si një burim të hapur aksidentesh. Jemi shumë të shqetësuar sepse semaforët dhe zbatohen dhe nuk zbatohen rregullat e semaforit, por dhe funksionojnë dhe s'funksionojnë ata. Pra ne jemi shumë shqetësuar. Prandaj pushteti duhet vënë çik dorë më shumë. Nuk, as i vend botës nuk bëhet si këtu. I herë jam shtypën, kja është e dyta herë që ofse në hollë. I herë mi kanë thyku për të gjyëtje. Në çdo moment rrezikuar. Semaforës punoj, nuk i mbaj mend punoj në i herë. Po se semafori është shumë i domosdoshëm. Sa të rrezikuar e ndjeni veten? Po si ja i rrezikuar që ofse s'punon ai. Se na të futim aty ai s'punon, makinat kapi. Duhet pa tjetër. Kjo është shumë e domosdoshme. Investimi për vendosjen e semaforëve në shumë kryqëzime nuk mungon, por ajo që shqetëson çdo qytetar është fakti se këta rregullator elektronik të trafikut janë jashtë funksioni. Vendosja dhe funksionimi i sinjalistikës rrugore, përfshirë këtu atë horizontale dhe vertikale në rrugët tona, do t'jepte fund kaosit në trafik dhe do t'ulte ndjeshëm numrin e aksidenteve rrugore.